Ndihmoj pak me audio. Besoj që më dëgjon Venera. Po, të dëgjoj shumë mirë. Besoj që ishe duke na ndjekur. Po, patjetër. I larguar nga shtëpia në mënyrë të vetëdijshme në 17 gusht. Po, në 16 gusht. Në 16 gusht. Po. 17 se. S'man menta, nuk menqup. Rreth orës në mëngjesin e 17 gushtit i larguar. 11:30 të darkës. Po. Kush e mori? Se e mori këtë vendim, Venera? Të lije edhe djalin 2 vjeç. Të cilë vendimi mora. Dua që të gjithë të më kuptoj. Nuk e di. Po ktheu me njëra, ktheu me babi, ktheu. Pasta ik, po no, nuk të qonë njeri atje, me forcë. Ti ke jetën për para, ti 19 vjetë që akoma shoj jetua, se jam bepër të martuar, të lutem. Ajde, se edhe një lusha nuk është mirë. Edhe që unë i thret, atë dhimë se të e klojnë i bukur. Ajde, shkoj me baba në shtupi atje. Nuk të prek njeri. Mos ki frikë, vëlezit janë greki, pasaj ti e me baba në, stanë besun. Më të gjohë babin, qketi të mbaj si kapetangun, se ti ke një lodhje tash, unë në kuptoj. Unë e kuptoj që ajo është e friksuar të kthehet në familje. Sinqerisht po të them. Po, atere unë... Do shta mund t'jetë ushtruar dhunë për para në familjen tuaj? Po ta shi dhe si nenë njerëja ke heqë u veshin fëmijës, pa absolutisht. Po ku ka ma shumë e fëmijët? Venera! Po, dhe ta të gjoj. Ju nuk doni ta bëni publike vendin se ku ndodheni. Jo. Në asë një mënyrë. Ne asë numrin tuaj personal nuk e kemi. Na keni marë me një numër privat. Ne kemi folur mbrëmjen e djeshme bashkë. Na kemi marë në redaksi dhe mbajtë e fjallën. Na thesë do t'ju marë dhe gjatë transmitimit kur të jeni live. Dhe ke marë. Nuk kemi asë numër tuaj personal, asë vendi ku ndodheni. Ku ndodheni ju. Vetë si jeni. Jeni e sigurt. Po, jam shumë e sigurt, jam shëndoshe mirë, mos të kenë merat Mojnera, familia ime. Mojnera, po pse me të keqë babaj ti, nuk lidhesh dot me babin, leqë, edhe po se the nuk u beti, po dhe një më falti, thosë sa teme, nuk të gjenë gjenë, nëna është dhe jo. Se njeri u ka bonë, pa hajtë shkojmë një shtëpi me baban, nuk të gjenë gjenë. Venera. Firmos unë, në polici, ku të ashtë ti. Venera. Po. Ti nuk do të kthehesh më në familjen që kishe krijuar. Po. Po në familjen e babait. Pse vetëm njeriu ka nevojë për nenë, për baba, për vëllezër, për fëmijën. Do vi një ditë që do kthehem. Po kur me kukur desim neve? Jo. Po të vjen mirë ty që të unë me një lushën lartë poshtë në Beratë se i ka iku mendja për tyja? Venera. Hajde me babi, hajde shkojmë në shtëpi. Po për djalin 2 vjeçar, çfarë ke menduar? Nuk e di nëse dëgjove babain i cili tha se thërret vetëm emrin tuaj në çdo moment të ditës. Mos e lër fëmijën në dorë të botës, e ke rritur, e ke pjell ti, e ke rritur ti, të më falin. Hajde babi, hajde shkojmë të klojeni. Venera, mund t'i bësh publike arsyet pse u largove? Se je larguar nga shtëpia e babait? Nuk kam pasur një martesë të lumtur, mund të them. Po. Filluar edhe dhuna. Dhuna nga kush? Nga bashkëshorti im, kemi pasur shumë zënë nga bashkë. Po pse me zëmbe thëmë babajt një laferi? Ti erë duke qeshur. Unë do nga të mora me traktor ty atje. Unë nuk doja të qyshje të soja, nda i mbaja gjatë. Për me babi, pa shiko, po pse ti ke pasajti? Po pse më mirë ti i kjeti që? Arita deri në këtë fazë, nuk them, për momentin nuk them. Pse të rrisë rrugët me babi, është mirë këshu? Nuk jam rrugët, nuk jam rrugët, jam në vend të sigurët, nuk janë gjerat as pak si ju mendoni, jam shumë e sigurët, unë jam tek një shoqja ime, ajo është familjare, nuk do t'i krijoj probleme, jam në vend të sigurët, nuk mos kini me akë për asë një gjerë, do vi një ditë që unë do këtem a për jush, pasaj e ndosë një nëse më pranoni, apo jo si vajtë të tuaj. Una të pranoj dhe të lutem sa më shpejt, sepse për nenën, se unë jam mashkull, jam i qikë mi fort. Për një lushën, për qunin, tem, për qunin, fundja. Venera, je vetëm 19 vjetë.
ndoshta ky vendim që po merr nuk mund të jetë i drejtë, por dhe mund të jetë i drejtë. Gjithsesi ti ke kaluar të 18-ta dhe je ti ajo që vendos për jetën tënde. Por ndoshta nuk do ishte më mirë që të lidheshe me familjarët, të flisje me ta në telefon dhe mund të vazhdoje të qëndroje aty ku je aktualisht. Nuk ka asgjë të keqe nëse nëna do vinte të takonte apo ti të shkoje të takoje nënën dhe babain. Nuk mundem Olira, për momentin nuk mundem, nuk e kam, nuk kem ardhur guximin për momentin. Onera. Por unë të ndjer. Onera, babi është në studio. Babi është me makinë. Hajde shkojmë se më mirë të gjiri nënës sa tek ajo Mikesha, ajo mund të jetë një femër e nderuar dhe jam minjose. Bravo, dhe ty të besoj se nuk un pa bitë me ty se nuk je femër rebele ti. Dhe un kam besim se di çka kam rritur. Hajde shkojmë atje të dy edhe do flem gjumë ratë sot. Se baba jot, ti e di që jam i ndjeshmun. Lutem, shumë më kuptoni. Po për djalin, Venera. Venera, për djalin. Po bëhet një muaj që se ke parë, si ke dëgjuar zërin. Djalin, nuk të dhimbset? Ke vetë fëmijë. Pra ndaj po të pyes, e kam vetë fëmijë, ndaj po të pyes. Për mua janë shumë 24 orë të qëndroj pa i parë. Hajde të lutem, hajde. Pra ndaj po të pyes, për djalin. Kur unë t'jem gati, unë dua të kërkoj një punë të filloj të krijoj dhe kushtet për fëmijën dhe atëherë unë do kthehem dhe do kërkoj të drejtën për të marrë djalin afër vetes dhe do kujdesem për të dhe nuk do më ndaj as kush prej ti. Po për momentin unë nuk mundem të kthehem. Shusho, ajo më duke se ka frikë se mos unë e qoj të burri. Absolutisht, jo. Qa thuat? E bejmë kegju në shu? Sa e përsi të ikë në shu? Jo, as pak, as... Po, Venera, po? Venera, më dëgjon? Dëgjoj. Atëherë ke marrë vendimin që për momentin nuk do kthehesh në shtëpi. Jo, detat. Dhe nuk do mbash asnjë kontakt me familjarët. Për momentin jo, derisa të stabilizohesh. Kam probleme me këtë lidhje telefonike, regjia të më ndihmoi pasi po shkoj vetë drejt fundit. Por e rëndësishme është që Venera u gjet. Venera, po. Në momentin që unë të jem në rregull, si me punën, Por çfarë të pengon e dashur Venera, që edhe gjatë kësaj periudhe që ti je duke u stabilizuar, të bësh një telefonat me nënën, babain, të dëgjosh dhe zërin e djalit. Çfarë të pengon? Nuk mundem më të bëj. Do vjen babi të bëjmë pyetje? Po. Ku je në Tiranë, në Berata, në Leskovika? Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi kujna. Pa, me babi. Po. Nuk të dëgjoj. Po. Më dëgjon. Të dëgjoj qartë, po. Por atë djalin që ka marrë në telefon dhe ka thënë se ka folur me mua, është thjesht një mashtrim. Është një mashtrim. Pra ti nuk ishe lënë asnjë takim me ndonjë person tjetër? Asnjë takim jo. Unë në momentin që kam dalë nga shtëpia ka fshirë çdo rrjet social. Keni qenë ju që keni dërguar një mesazh bashkëshortit tuaj? Po, ditën tjetër. Ke qenë ti, ajo që ke dërguar mesazhin që je larguar, po. Po, unë e kam shkruar mesazhin, por zotëria që ka marrë në telefon është thjesht një mashtrim, nuk e di se si e merr guximin të flasin. Ne do t'i lëmë të gjitha informacionin që kanë ardhur. Vazhdojnë të vinë informacione, më thonë. Ndërkohë që ju jeni gjetur dhe po flisni telefon, kështu që nuk na interesojnë më dëshmitë dhe informacionet që kemi grumbulluar, sepse kemi zërin tuaj, Venera. Unë uroj më të mirat për ju, por mendojeni dhe një herë. Hajde babi, hajde. Nuk kemi arsye. Hajde se do. Shkupus një kontakte të lloj forme me babai dhe nanën. Kur mendoni kur të vemi te varri, ti smëshem mua gjatë po. Kam rënë shumë nga shëndeti. Ne kemi punuar bashk. Hajde, shkojmë në shtëpi. Ju lutem shumë, më jepni kohë dhe una kur unë të ndihem e sigurt, kur unë të jem gati, atëherë unë do jem pranë jush dhe do ju marr. Do ju kontaktoj direkt. Po për momentin ju lutem. Çfarë them vetë ti? Ismail nuk do të kthehet në shtëpi. Mos keni asnjë lloj merak, un jam shumë jam në vend të sigurt. Nuk jam as si mendoni ju për trafikim apo nuk kam në rrugë të gabuar. Un njeriu për një derë rron. A të falënderit. Arrosh. Dhe më bajtë të mëra kishe, se ka mashtrusa, ka ignorantë. Jo, as pak, mos ti mëra këpërazja, unë jam shumë mirë. Po mi bajmë hi, po hajde.
Hajde, hajde bashkohemi. Rini të qetë, kur të vinë dita, un do jem afër jush. Po pse ka marr malli për Kloenin ty? Majnera. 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 Po pse më vali do ta lajnë Kloenin tënde? Ti si alinje një lushës? Amas. Kur thosh e ikni në Greqi punoni një dy muaj, ta mbajnë në qunë. Më kuptoni, ju lutem kuptoni, më kuptoni, nuk... Tashi, unë s'të gjej dot dhe sikur të ashu, po... Ti, fundja, fundja... Kërkoj, ti esh mirë kuptim për jush. Kujdes oni për djalin tim, se keni afër. Po, mi maj mi, po nuk esh ka si nena. Tirisa, dhe në momentin që unë do këthejem. Nuk ka si nenja. Së shpejti, do këthejem së shpejti, e di shumë mirë. Ti është, më falni, kaq. Moj, për të falur, qa beret i e rejet i me i bi, edhe unë kam gabuar, o hua, e kam këthyrë në ndej dhe këtej, po unë të lutem, bashko familjes, dhe ndos për të martuar pasaj, se dhe ti do gjithë. Unë jam shumë mirë, kur unë të gjej momenti, kur unë të ndjem gati, kur të ndjem e sigur të vetë vete, atër unë do ju kontaktoj direkt. S'ka besime. Gjithsesi, Venera, unë të falenderoj që more guximin dhe u lidhe me emisionin pa gjurmë, shpresoj që me numër anonim të vazhdosh të na marrë, ndoshta ne mund të përcjellim lajme në familje. Ndoshta me një numër anonim, po na merr në telefon. Po pra, mirë me nenën gjithsot. Kur vetë në shtëpi sot e një lugjë më mori çupa. Po, mund t'i marrë me numër anonim, mjafto të dëgjosh zërin. Këtë gjë mund ta bësh, je nën Venera. Të paktën mos e lër nënën me kokën minjan, ju nuk e keni parë ditët e fundit. Ne kemi vizituar shtëpinë tuaj dhe ajo vetëm qan. Mjafton anonim, nëse s'do të tregosh vendi ku ndodhesh, personat me cilët je, mund ta marrësh anonim, vetëm ti dëgjosh zërin nënës. Të paktën këtë gjë na i premto këtë gjë. Po, të premtoj që kur unë të ndiem gati, unë do t'i marr direkt. Po merre me gjithsot, ja vajtur shtëpiun të shplodhet pak. Jo them. Ça të gjeti ty? Ti je aq i mençme? Pse aq i zemruar ti me nenën? Do shta do reflektoj, besoj që Venera do reflektoj dhe do ta bëj shumë shpejt këtë gjë. Jam e sigurt që edhe djalin do shkoj ta takoj, unë uroj të bëhet më e mira, ajo tashmë i ka dhe fund martesës së saj.